Fation Dapi, 38 vjeç, nga qyteti i Kavajës, nuk arriti dot i mbjetonte sëmundjes së rënd, duke u ndar nga jeta në një moshtore. Ai la pas një familje të madhe, gruan e tij bashkë me 6 fëmijë, të cilët sot jetojnë në kushte të mjerueshme. Fationi ishte i vetmi që punonte. Dhe tani, kur ai nuk është më, familja e tij shpreson nga dikush që t'i sjell një pako për fëmijët që janë ende të mitur. Ditën e sotme, stafi jo që Albania ishte pranë familjes Dapi dhe situata ishte për të ardhur keq. Shtëpia ishte në gjendje të mjeruar, teksa sytë e fëmijëve të Fationit na shikonin si të vetmen shpresë për të jetuar si fëmijët e tjerë në Shqipëri. Vetë bashkëshortje 38 vjeçarit dhe fëmijët bëjnë thirrje për ndihmë nga të gjithë shqiptarët, teksa gjyshi i tyre na tregon për kalvarin e vuajtjeve të kësaj familje fatkeqe. Përshëndetje. Përshëndetje juve. Si quheni? Unë quhem Miranda Dapi. Dhe kam 6 fëmijë. Problemi im është se bashorti ka majtë 10 ditë sa të rjum në Tiranë. Pasaj ato nuk më dhanë shpresë e pruna shtëpi. Pasaj ati ti vazhdoj mes natës shumë dhimje, shumë të forta dhe nuk për i duron të dhimje, të më tha, më qo në spital, më qo prapë në Tiran. Po doktoresha urgjensës tu më tha muve, a i të ka dhonë që mu mjeku me mjeku më këtu, tha se ky person nuk bëhet mod duhet ta mash veçëm me qetësuese. Pasaj e shtrovi doktoresha, nuk zjati shumë 3 ditë dhe ndroj jetë. Unë quen Fatos Dapi, jam 14 vjeç. Unë jam djali i madh i familjes. Unë jam 14, pastaj kam vdhajn, që është 13 vjeç, kam motrën 11, kam të motrën tjetër që është 9 vjeç, kam motrën e vogël 2 vjeç dhe vllajn 5 muaj. Unë quen Fatmir Ibrahimi. Vin nga Peqini, kam 30 vite këtu në Kavaj. Unë quhem Gjyshi, jam 59 vjeç. Kura tërmeti, çupa më ishte në dorës. Edhe unë, si gjithë baballaret, i dhash një copë tokë e vllatit tem, edhe e stërhova këtu. Me sa mundësi që kisha. Edhe ikën, ja shtetit për një jetë më atë mirë, po su bojo edhe bashkëshorë t'i kësaj ndroj jetë, edhe të shte ikën elit në qilë tapër. Kujt i bëndi thirje? Unë i bëj gjithë shqiptarve që janë në përbot, të vejnë dorën zemër për këto 6 jetim, edhe t'ke një jetë më atë mirë si gjithë fëmijët e tjerë. Se shtetit dhemë sa s'ka vënë dorë. Falenderojmë edhe vëllezrit musliman që na kanë ndihmuar deri më sot që ne majmë frymën gjallë, se nga shteti s'kena pas asnjë lloj ndihme. Sera tërmeti, se sera, ne me gjithë forcat tona. Kaq i bëj thirrje. Si quhesh ti? Unë quhem Olivia dhe jam 9 vjeç. Të lutem më thuaj, cila është dëshira jote? Të ikë në shkollë. Ka që është dëshira jote? E le të kena një shpit. Një shpit mirë? Po. Që të jetoj si gjithë kalamat e tjere. Edhe tavani nuk... S'kena tavan, është ftot natën. Që shini dhe vetë, të është ngrim ftotit, dera nuk ka. Jena qa del, qa pikon jash, pikon brenda. Kam 2 vjetë që jemi këtu nga vaj, që më ka dhëmë babi këtë sopën tokës, që kam bo këtu një dhëmë e guzhinë. Tu jetojmë veti 8, ta shi jemi 7 vetë, se bashorti ndroj jetë. Edhe nuk më ka lidhë, asë ndimë sociale nga bashkia. Unë tiri i boj qdo dhe shqiptari që të vidorën zemrë dhe të nëndimoj
që të kena shtëpi, të kena me hangër, të jena në shkollë dhe të kemë motrat e vdesit mirë. Dhe kena ku të fusim kokën, se nuk përjetojmë dot. Unë ja kërkoj të gjithë shqiptarëve që të vendin dorën zemër për këto fëmijë, se unë nuk kam mundësi që të punoj se kam shumë të vogël çunin. Atë tjetrin, ky është më i madhi 14 vjeç dhe prap mundohet thot o ma të punoj unë, po ky është shumë i vogël, nuk është për punë. Kërkoj shumë thellësisht në shpirt që çdo shqiptar të vendin dorën për këto fëmijë që mos të vujnë, mos se kanë vujtë shumë. U mundu bashorti shumë ka punu në denk deri sa e mori këtë smunje të pa këtysh me mrapa. I kërkoj qdo kuj që të vedorën zemër. Ju lutëm.